Na habit të gjithë, ajo çfarë thot Beart Rexhepi, së shpejti në një film. Së fundmi, ai ka zhvilluar një bisedë virtuale me ndjekësit, të cilës gjithmonë janë treguar shumë të interesuar për çdo detaj në lidhje me jetën e tij. Njëri prej tyre e ka pyetur ish konkurentin nëse do të bëhet pjesë e ndonjë filmi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bearti as e ka pohuar, por as nuk e ka mohuar këtë gjë, duke u përgjigjur thjesht, ndoshta. Gjithashtu, me kërkesë të njërit prej ndjekësve, ai ka publikuar një foto të rrallë nga fëmijëria kur ai ka qenë një voglush shumë i ëmbël.